Pas luftës duhet ruaj turpacja. E kush më mire bën këtë si sa ushtarët Amerikanë që janë në Kosovë, në kuadrë të këforit. Ata sot për rëtë të kënë shpjeguan për shtypje në tyre për këtë vend dhe njerëzit e saj që e duan Fort Amerikën. Kapiteni Andrev Dihel dhe Togeri Zacari Salmos janë dy nga djetra ushtarët Amerikanë që shërbej në Kosovë në kuadrë të këforit. Thonë se ndjenë krenar për kontributin që japin për pace në Kosovë. Kam studiuar për Kosovën para për një vjetë e gjysmë. Mësimi nga literatura të kufizon të dish më shumë për një vend, por kur je këtu drejt për drejt, kam mësuar më shumë dhe po kalojmë shumë mirë. Mikpritja është ajo që u bën më shumë për shtypje. Të jesh përfacu si forcave të këforit është ndjenje mirë. është gjithashtu mirë të përfacu e ekipin dërledhës monitorues në Ferizaj. Qytetarët janë shumë mikë e shumë dashamerës. Në të gjitha takimet janë të gatshëm të bisedoj me ne. Kemi mësuar shumë nga ta. Në shaj falenderimi për përkushtimin e këforit në Kosovë, të dy ushtarët ishin pjesë e kafës e mitësis në Ferizaj në shenim të 23 vjetorit të ndërhyrje sënatus ndaj caceve.